Në këtë njësë sot me fshilin përbashkët në mes të doganave të Kosovës, administratës statimore të Kosovës dhe biznesit të përfaqësuar nga tri asociacionet të biznesit sot, synojmë që të kemi komunikim të rregullt, një, që të informohen me nismat e reja, qofshin legislative apo të akteve nën ligjore që mund të nisin në kuadër të këtyre dy njësive të rëndësishme shtetërore, por edhe të Ministrisë Financave dhe Ministrisë Financave si përcaktuesi politikave fiskale dhe politikave zhvillimore në kontekstin e përcaktimit të orientimeve afatgjate të shtetit dhe përcaktimin e buxhetit, por në anën tjetër të marrim edhe inputet të cilat janë të mirëseardhura dhe janë kruciale, janë të rëndësishme së veçantë që ne të inkorporojmë ato në politikat tona të përditshme. Administrata tatimore e Kosovës dhe doganat e Kosovës janë dy agjencione të rëndësishme së veçantë shtetërore, dy agjencionet cilët janë bartëse të krimit hyrave për shtetin. Në anën tjetër kemi biznesin i cili është bartës i aktivitetit ekonomik dhe i krimit hyrave për mes punës dhe angazhimit dhe punësimet cilët të ta i bëjnë. Me këtë do të na mundësojnë të arrisim transparencen, me këtë do të na mundësojnë jo vetëm të bëjmë ligje, por të arrisim edhe mundësin implementimit të drejtë të ligjit. Doganat dhe administratat tatimore kanë për obligim që të gjitha ligjet jenë të implementueshme në mënyrë të barabart për të gjitha subjektet ekonomike. Mon kërkesat janë adresu në mënyrë të ndarë dhe shkoa kur duhet të tregoj një marveshje t'il do tjetë në funksion të përmirësim të ambjent biznesor, në funksion të mbështetjes të sektorit privat dhe në funksion të klimit të një qëndshmërie ekonomike në Kosovë, qka Kosova e meritanë. Komunikimi jonë i vazhdushëm ishte deri dje, ishte në forma individuale, tash është për mes t'i këshili, dhe kjo është një modalitet i mirë. Kjo modalitet praktikohet në vendet më të zhvillura, dhe është mirë që Kosova po merë modalitete për zhvillim, po merë modalitete që biznesin ta trajton si partner, sepse vetëm këtë formë biznesi do tjetë ai i cilë dhe të ngritë vendien për të paguar taksat, për të nalë rrugë informale. Këshem dhe të mëtësoj diskutimin me një transparentës për të pak dhe qarë duda ekonomike amerikane e mbështetë të melimin e këti këshime dhe përndaj e miktur që të nëshkrujnë për bardeshe të bashkëpunimit të thërë që ka pasë gjithmonë kërkesa dhe dy të ona kur nuk kanë qëtë në dyllër nga asjeri institucionës që egzistan në Kosovë, po dhe vetë se të vijmë me kërkesat fragmentuara, ne dëshirojmë që të vijmë me kërkesat cilat janë të harmonizuara në brenda një trupit vetëm, dhe si tila ma ne i transmituon edhe tek biznesi cilat e i përfatësua. Yeah.